Një ndër reperët më të njohur shqiptar është pa diskutim Noizi, i cili ka fansa pa fund dhe klikohet nga ju dhe jeta e tij personale ndiqet kudohet, duket se ai ka prekur, ka emocionuar, pasi ka kërkuar falje publike të bijës, duket se në fund vit asnjëherë nuk ndodhet pranë saj apo pranë familjeve, kjo për shkak edhe të angazhimeve të tij pra si një artist. E ndjekim. Reperi i njohur shqiptar Noizi gjatë një interviste në një kafe me Labin i ka kërkuar falje publike familjes dhe vajzës së tij Leandra, e cila prej kohësh jeton në Angli me të ëmën. Ai nuk ka mundur të qëndrojë afër njerëzve të tij të zemrës këto festa të fundvitit për shkak të angazhimeve dhe koncerteve që ka organizuar, ndërsa artisti ndjehet shumë i penduar. Personi kryesor mund të jetë vetëm noku vogël Leandra, të cilës i kërkoi falje për shumë gjëra, por ato mbetën mes meje dhe saj, tha Noizi. Shpesh reperi ka treguar se ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me vajzën e tij, së cilës vite më parë ka dedikuar dhe këngën Noku i vogël, e cila shumë shpejt u kthye në hit. Leandra, e cila erdhi në jetë kur Noizi ishte shumë i ri në moshë, rallëherë shihet në rrjetet sociale të reperit për të mos thënë asnjëherë. Dikur ai publikonte rallë ndonjë, por vitet e fundit ai ka vendosur të mos bëjë asnjë postim me vajzën e tij, duke e mbajtur larg famës dhe medias.